Pjesa e dytë dashur miq, akoma nuk kemi hyrë në ditën e martë, afrohemi deri gati 3-4 ditë nga ndeshja me Spanjën që është ditën e premte në 9 veçorek në Alicante, ndeshje shumë e rëndësishme. Me këtë rast, kemi një lidhje të drejtë për drejtë me një personazh interesant me Skype natyrisht, i cili jeton aktualisht në Spanjë me një karrierë brillante. Një farë Petrit Dibra, numri 10 i Tiranës, famshëm para shumë viteve, i cili ka pasur mirë kuptimin, mirësin, dashurin, na presin në këtë orë të vonë në lidhje të drejtë për drejtë. Mirëmbrëma, zoti Dibra. Mirëmbrëma, edhe është kënaqësi për mua që të komunikoj me juve. Besoj tifozët e Tiranës tani të gjithë kanë lëvizur aty ku janë, në kotukët e tyre, po tani si ndjekni një pyetje për Tiranën, zoti Dibra, se tifozët e shumë, pasi kanë marrë vesh për këtë lidhje, janë të ngujuar para ekranit. Si mendoni për këtë Tiranë në kategori 2 në superiore në Shqipëri? E pa imagjinueshme, në historinë e futbollit shqiptar, Tirana ishte gjithmonë ka qenë një nga ekipet më të suksesshëm në kampionatet kombëtare, në ndeshjet ndërkombëtare, në të gjitha aktivitetet futbollistike me tifozët që ishin jashtëzakonisht të afruar me ekipin, e donin Tiranën me gjithë shpirt, kur i thoshin atere, dhe Tiranën kategorinë e dytë është e pa imagjinueshme, Kur ndroi cikli i futbolistëve të kohës Fatmir Frashrit, Ali Memës, në atë kohë që unë merë një pjesë me ata, u rigjeneru ekipi, edhe patëm një fazë të kampionatit që ishte me të vërtet delikate, sepse po rimëkëmbesh ekipi, po rigjeneroesh ekipi dhe bëm një ndeshje kualifikuese me Fierin, kush do dilte nga ne të dy në kategorinë e dytë. Fituam ke stadiumi Qemal Stafa dhe ndenjëm në kategorinë e parë. Dhe që aty mori tatë pjetën Tirana edhe fitoi gjithë ato aktivitete, kampionate, kupa, etjera, edhe që ju i dini më mirë. Më vjen keq që Tirana është në kategorinë e dytë, më vjen keq sidomos për sportdashësit, tifozët, sepse nuk e imagjinonin që ekipi i Tiranës të zbriste në kategorinë e dytë. Megjithatë, ky është një mësim të nxjerrin konkluzione edhe me të gjitha mundësitë që kanë të luftojnë për të dalë përsëri në kategorinë e parë dhe të përfaqësojnë qytetin e Tiranës siç e kanë përfaqësuar gjatë gjithë historisë së futbollit. Zoti Dibra, Gzim Sinemati ka një ndërhyrje. Gzim, për e gjonë zoti Dibra. Mirëmbrëma, zoti Dibra. Mirëmbrëma. Dikur ju quani doktori. Tirana, a ka nevoj për doktor? Duhet këtë nevoj, sidomos për një psikolog edhe për një grup dirigentësh që ta drejtojnë në rrugën e drejtë për të dalë në kategorinë e parë edhe të rimëkëmbet ekipi edhe njëherë nga fillimi për të arritur rezultatet e dëshëruara. Okay. Zoti Dibra, si të qofë, ne do kemi raste të flasim për Tiranën e tjera, por synimi kësaj lidhje tonë të drejtë për drejtë sot është për ndeshjen që luan kombëtarja jonë me Spanjën në datën 6, si sa më pak më parë në Alicante. Një ndeshje që është fundamentale, e rëndësishme për Spanjën, duhet se zbën fitoria, por që ndodhë në një moment pak interesant, historik, si e presin në kombëtaren tonë në atje në këtë ndeshje të rëndësishme, duke pas parasysh se ç'po ndodh në Katalojnë, ato krainat Spanjës, pas tyre votimeve. Spanja e pret me interes ndeshje me Shqipërinë, sepse Shqipëria ka dhënë shëmbujt jashtëzakonisht të mirë, sidomos që mbas fitores që bërin Portugali, ndeshje në kampionatin Europian me Francën, tregoj që ka kualitet, që ka lojtar mjaft të mirë, që ka një ekip kompakt që njohin njëri tjetrin, kështu që e kanë vlerësuar jashtëzakonisht shumë ndeshjen me Shqipërinë. Dhe mbi të gjitha sepse është ndeshja që po ta fitojnë, janë të parët në grup edhe përfundimisht janë të kualifikuar për kampionatin botëror në Rusi. Tashti, Spanja në këtë moment ka tre dëmtime që janë jashtëzakonisht rëndësishme, që nuk luajnë me Shqipërinë, me që kam dëgjuar, dhe më thëmë me mundësit që kam. Është Iniesta, në ratë parë, është Carvajal, është mbrojtësi i djathtë,
edhe Morata, që është sulmuesi kryesor i Spanjës në këtë moment. Të tre janë të lezionuar, të tre nuk luajnë, kështu që trajneri ka bërë thirrje lojtarëve të tjerë të cilët nuk ishin të grumbulluar me ekipin kombëtar dhe kanë krijuar një ekip përsëri kompakt. Spanja ka një nivel jashtëzakonisht të mirë, jashtëzakonisht të përgatitur. Këto 10 vjet të fundit fituan 2 kupa europiane, një kupën botërore në Afrikën e Jugut. Me fjalë, ka pas një ekip kompakt. Dhe ata që e kanë lënë tash ekipin kombëtar, janë munduar të rigjenerojnë me lojtarë me shumë talent, siç janë për shembull Asensio, Isco, Saul, janë lojtarë të rinj me shumë perspektivë dhe po bëhet ai gërshetimi, gjenerimi i ekipit kombëtar të Spanjës. Për sa i përket situatës që po ndodh në o ka ndodhur në Katalunja, Spanja është vend demokrat, është një vend sportdashës dhe për Spanjën futbolli është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe ata e vlerësojnë, janë shumë sportdashës, janë shumë të afiksionuar me ekipin e tyre. Edhe këtë ndeshje e presin me admirime dhe edhe presin të kenë një rezultat pozitiv për të qenë të parët në grup, për të mos diskutuar pastaj ato klasifikimin. Mund të jetë Shqipëria, Zoti Dibra, mund të jetë kombëtare shqiptare një befasi për Spanjën, duke pas parasysh e kapaciteteve që kemi ne në futboll. A janë ata koshent se çfarë Shqipërie do ndeshin tani? Është disi ndryshe kjo nga ajo De Biazit, apo e kanë marrë si thuash lehtësim dhe nuk e diskutojnë fitore? Un mendoj që nuk e marrin lehtësim. Un pas ndeshjen me Liechtensteinin që luajti Spanja dhe treneri futi 11-en më të mirë në atë ditë, sepse nuk do që të humbi asnjë pikë kudo që të luajë. Edhe me Shqipërinë besoj që do zgjedhi lojtarët më të mirë aktual që janë për të formuar një 11-e më të mirën në këtë moment, sepse ka lojtarë që janë në formë në një moment, në tjetërin moment nuk janë në formë, ai ka zgjedhë lojtarët që janë më në formë në këtë periudhë të kampionatit. Okej, okay. Sinemati Ben Andoni, po. Kemi miq tan në studio, Zoti Dibra, Ben Andoni, një nga opinionistët tan, ka një pyetje për ju. Përshëndetje. Si profesionist i vjetër, do kisha shumë dëshirë të dëgjoja nga ju në çfarë skeme mendoni Shqipërinë që mund të përballte Spanjën? Në çfarë zgjidhje taktike mund të luante Shqipëria ndaj Spanjës për të marrë një rezultat të paktën deri tek barazimi? Sa vështirë. Në Spanja ka një atë idenë vetë të lojës e ka me sidomos në këto kohët e fundit, vitet e fundit i përshtatet lojtarëve që ka. Janë lojtarë pak a shumë, se thuash, të shkurtër, janë lojtarë shumë teknik, është një ekip edhe lukë shumë lojtarë me sfushe. Kanë ato mbrojtësit kryesor, Piqué, Sergio Ramos, dy mbrojtësit lateral, që ata dalin në sulmë vazhdimisht, edhe në mes fushe ka 4 mes fushor. Sa mire njofim të lune Spanjë. Plus sulmuesit që ka luajnë me një falso 9. Asnjëherë nuk lën një lojtar pyp aty në sulm, edhe gjithmonë del sa njëri tjetri edhe krijojnë raste, domethënë në çdo moment. Shqipëria duhet bëj presion, duhet të ketë shumë kujdes, luaj me sidomos të ketë kujdes që në fillimin e lojës nga fusha e Spanjës, të bëjmë presion që topi mos jetë shumë i kollajshëm për të luajtur nga lojtarët e spanjollë, sepse ata po morën topin, janë jongler, nuk ja u hejt do topin. Kështu që duhet me pas markimet, presioni, sidomos që sipër, domethënë fushën e Spanjës. Po ndo pak të tronditur nga ana psikologjike, janë ata sepse kjo që po ndodh, jo Piqué me lot, jo po shpërbohen, mos po shkërmoqen edhe po përfitojmë ne këtë rast. Kena bo mirë gjithë jetën.
Pikeja është një lojtar i jashtëzakonshëm, un kam simpati për atë. Biles këto gjithë këto vitet e fundit, ai ka qenë një nga baza e ekipit kombëtar, ka qenë një nga baza e mbrojtjes, shtylla vertebrale, domethënë e ekipit kombëtar, ai me Sergio Ramos, Busquets, Iniesta dhe Xavi, që kanë qenë mes i fuqisë nga më i famshmi që ka pas në kohën në gjithë të kohën e kombëtares spanjolle. Kështu që Pikeja, për mendimin tim, do japi maksimumin e ti. Nuk ka asnjë dyshim që ai nuk do edhe shokët e mbështesin, treneri e mbështet, opinioni do ta mbështesi, sepse në fund fundit është ekipi i Spanjës që luan, nuk është Barcelona në fund fundit. Dhe kur këtë gjëra i thot një i famshëm për ne, siç është rasti i ti Dibrës, ka lezet. Sinemati pyetja fundit për zotin Dibra. Zotin Dibra, të falenderoj që tregove disa sekrete për Spanjën, se tishtë zotin Dervishi, zotin fliste fare, zotin tregove në gjë, në favorin tonë. Zotin Dervishi është punonjës i federatës, kështu që nuk jitë sekrete. Me gjitha të... Do të këthejmë dhe njëra tje ku në dhëmë. Edhe mendimet e mija janë mendime të një dashamirësit futbolit, jo një profesionistit futbolit, sepse nuk marr pjesë në këtë. Ke një privilegj, zoti Dibra, se ngelesh figurë shumë e dashur, domethënë ke qenë lojtar domethënë në nivelit lart, por kur bashkohet bashkë me vlerën humane, domethënë ju ngeleni gjithmonë shumë i dashur për njerëzit. Dhe kur sot që flesim me ti Dibra, domethënë është për gjithë neve, domethënë një çast i dashur. Unë do të thoja diçka, domethënë dhe krenari për mua. Do të thoja diçka të tillë për të kthyer ke baza jon tek Tirana, tek Partizani, tek Dinamo. Tirana është një kategori më poshtë. Dinamo është dukur. Partizani mas 4 javash është në fund klasifikimit. Po ne mos kemi nevojë të bëjmë ndonjë referendum ndaj federatës? Ato holsirat se si shkojnë punët, jam jashtë kësaj zone të organizimit të futbollit shqiptar. Po që duhet të stimulohet shumë që si në kohën tonë ekipet zinxhire është kryesorja për të nxjerrë element dhe talente, sepse Shqipëria gjithmonë ka pas talente, gjithmonë ka pasur dhe do të ketë talente. Është si thuash, pjesa ku fillon edhe rigjenerohet gjithë futbolli i të rriturve të kategorisë parë, kategorisë të trinjve, të kategorisë të fëmijëve, domethënë ekipet zinxhire janë kryesore. Ekipet zinxhire, dashuria për klubin, edhe trajtimi të ketë trajner, si thuash, të specializuar për çdo moshë të tyre. Zoti Dibra, të falenderojmë duke të dërguar nga Tirana një përqafim të madh sa Madridi. Je në zemrat tona dhe të duam shumë. Dhe duam një premtim sot nga ty. Qëllon që ju vini në Shqipëri në periudhë dimri, do na rezervoni një tënd ta kalojmë këtu bashkë me ne, të ndajmë ca emocione nga ato Tirana se kohe? Patjetër. Ju premtoj që në momentin e parë që do jem në Shqipëri, do lidhem me ju dhe do vijem në kontakt. Faleminderit zoti Dibra, sukses në karrierën tuaj brillante në Spanjë. Urime. Faleminderit. Përshëndetje. Tani jo kam me Blertën dhe me Tean. Dikur, sportist. Se ju i shifni këto sportistë që janë sot. Doktor, e pesi kishte librat ai atje? Njëri i kompletuar. Ka mundësi të më ndrosh opinionin për futbollistët? Jo. Do të thënë? Se s'do ndrosh? Sepse ashtu nuk e ndrojnë as për misët. Që i paragjykojnë, kështu që. Francisco, si thuhet në spanjisht, Shqipëria do fitojë në Spanjë. Në spanjisht në thuaj. Albania, no creo que gane. Dashur miq, kronika e kombëtares me Panushin brenda, pastaj këtu dhe veçanërisht me Francisco. Ta ndjeje. Përfaqësuesja shqiptare bëhet gati për sprintin final, ato të luksit të këtyre eliminatorëve ndaj Spanjës dhe Italisë, në të cilët përqendrimi i vëmendjes i bën të gjithë lojtarët të motivuar për të dhënë maksimumin. Ndoshta janë dy ndeshjet në dukje më pak por motivuese për trajnerin Panucci, por italiani me dojë mos kërkon të tregojë se është ndryshe nga para arsi i tij. Non mi permetto di entrare in quello che ha fatto Gianni in quella partita. No. Non mi permetto.
e ognuno gioca la propria maniera. Nuk mund të futem në atë që bëri De Biasi në ndeshjen e parë. Çdo njeri luan ashtu si mendon. Kam idetë mia dhe do të provojmë t'i bëjmë në fush. Pastaj të shohim. E poi vediamo, ma stiamo parlando della di una delle squadre più forti del mondo. Me gjitha të dëshira për të qenë ndryshe, ka rrezikuar jo pak trajnerin Eri Panuçi, i cili pas ndeshjes me Maqedoninë, pavarësisht pikës, arriti edhe të pranojë se mund të kishte gabuar me formacionin e hedhur në fush. Por nëse na fali Maqedonia, Spanja nuk fal. Gjithsesi, ky mund të jetë edhe një nga momentet më të mira për të përballur me kampionët e botës dhe të Evropës, të trazuar nga situata politike, të kualifikuar dhe me disa mungesa të rëndësishme. Innanzitutto c'è futuro c'è la Spagna e Spanja ka disa mungesa, ndoshta nuk është në momentin e saj më të mirë, por ata kanë shumë lojtarë cilësor dhe nuk do e kenë problem për t'i zëvendësuar. Këto janë dy ndeshje të rëndësishme për imazhin e Shqipërisë. Janë dy skuadra më të forta se ne, por futbolli na tregon se mund të ndodhë gjithçka. Ma il calcio ci insegna che si può fare qualcosa di importante anche contro i più bravi. Mungesa e barazisë së cilësisë së lojtarëve në fushën e lojës e bën Panuçin të përpiqet që të gjejë pikën më prekëse të ekipit, në përpjekje për të nxjerrë më të mirën e këtij grupi. E queste sono partite che si ricorderanno per sempre, quindi ndeshjet do të jenë historike. Dhe do të kërkoj lojtarëve të mi që ta ndryshojnë historinë. Duan 11 luan në fush. Di cambiare la storia. Dobbiamo provare a ottenere il massimo. Voglio 11 leoni in campo. Një 10 luan kërkon Panuçi Redi Jupi për këto dy sfida të rëndësishme. Çfarë do thotë 10 luan? Mos na duket mos na bëj si ato të dokumentarëve që shohim këtë digital. 11 luan është minimumi. Përveç kësaj, duhet që edhe nga ana tjetër tigra tjera. Jo. Duhet dhe tigra. Pra, të heqim këto metaforat me luanë dhe tigra, po pra neve na duhet një ndeshje perfekte, pra 11 lojtarë të cilët 11 po themi të trendrimet që do bëjnë ndeshjen e tyre perfekte, po themi. Dhe nga ana tjetër një kundërshtar i cili nuk do jetë në ditën e tij më të mirë, pra dhe të shpresosh në gabime shumë të mëdha nga kundërshtar, shumë të mëdha. Pra jo nga gabime të vogla. Dhe prap kjo është një ndeshje në cilën do të thon prishmërit nuk duhet të jenë shumë të mëdha. Ne na mungon Mavra, Eroshi dhe Kukeli. Dgjoj, nëse ka një kundërshtar sot të pamundur sot në Europë që është e vështirë për të përballur me çdo skuadër, kjo është Spanja. Sepse është ndeshje shumë e vështirë. Është ndeshje në cilën nuk mund të mbrohesh dot gjithkohon, në cilën ke frikë të sulmosh me shumë forca, ke frikë të bësh presion lart, ke frikë të rish poshtë, pra zgjedhja është shumë delikate. Pra shumë delikate, sepse një strategji do bëhet, pra sepse gjithkohon mbrapa nuk mund të rish. Por kur del duhet të dalësh me shumë kujdes dhe duke ruajtur disa balanca, pra duke zgjidhur shumë mirë pjesën e balancës të tranzicionit negativ, pra në rast të thyrjes të aksionit që i cili do të ndodhë, ja? Edhe me shpresën që në ato momente që ti del, domethënë që ta largosh topin nga porta jote, po themi, ata mos të kenë ato daljet e tyre të shpejta, po themi, dhe të goditesh aty. Dhe të shpresosh në disa pritje të mira të portierit, që të domethënë e kujdes se çfarë. Pra janë bashkë një ndeshje. Janë të gjitha bashkë që duhet të koincidojnë në një ndeshje të vetme. Unë e kam parë dhe me Italinë, Spanja me Italinë dhe do të thotë kur më vinte keq për Italinë duke parë me Spanjën, pra në aspektin sportiv, sepse nuk është se kam ndonjë dashamirësi për njërin ose për tjetër, sepse po mendoja Shqipërinë përballë Spanjës, pra dhe çfarë mund bësh përballë tyre? Është ndeshje shumë e vështirë. Nëse me Italinë neve kemi diçka në favor ose kemi armë pra për të futur në lojë, me Spanjën do të vështirë. Me këtë do të shumë vështirë. Sido që shkoj puna, unë do thoja që neve mund ta bëjmë ndeshje më të mirë se në Tiranë. Këtu e luajtëm në mbrojtje. Topin e vajti gjithkohon Spanja, nuk në la dy herë me kalu mes në fushës. Në Shkodër, së dhe në Tiran, dhe më thënë, po të gjukosh nga ajo që kemi në parë këtu në Tiran, nuk mund të themi ne, nuk kemi drejt morale, të themi ne që Spanja se më gojnë 2-3 veta. Nuk themi do të, se Spanja ka i brez talentuar dhe ata i zëvëndëson, halë e shioni kura më ngonë në njëri. Nuk është halë e Spanjës. Unë kam frikë gëzim se neve tani ekipi nuk e kemi më të mirë se që kishim në ndeshjen për bas Spanjës. Mirë, unë e them atë, do të thotë që ekipi mund të ishte më i mirë, por këtë loja që kemi bërë me Spanjën është kanë lojrat më anonime. Domthonë, ke qenë mbrapa shumë inferior, u nisë për mbrojtje dhe prapë si prapë ata domethënë pjesën e dytë kanë pasur edhe një bujari tjetër se mund të kishin bërë gola të tjera. Dhe ndeshja ka përfunduar në mënyrë domethënë Bebi, unë personalisht vetëm gjë që besoj që domethënë ta shpreh në mënyrë metaforike, do doja që të ngjallësh Loro Boriçi. Dhe të bënte një nga ato zgjidhjet alla forcë, duhesh një ekip me
dy fishën e përgatitjes fizike të këtij ekipi, që të bënte diçka, të themi, që të ulte atë ritëm të Spanjës. Por nuk e shoh dot të ekipi jonë. Por besoj që me lojrat që bëjnë jashtë, ndoshta ai emocioni dhe jashtë është dhe një tribun, është dhe një vitrinë e madhe për lojtarët shqiptar, besoj që mund nxjerrin diçka më të mirë se sa Shkodër. Ajde Francisco, se këta janë shumë pesimist për Shqipërinë, ti kishe një lloj optimizmi. Si e mendon këtë ndeshje Shqipëri-Spanjë? Spanjë-Shqipëri. Në aspektin sportiv, fillimisht. Primero que estoy de acuerdo con lo que dicen todos. Jam shumë dakord me atë që po thonë të gjithë. Pero creo que soy hasta un poco más optimista. Por mendoj që jam pak më shumë optimist. Para Albania. Për Shqipërinë. Por ejemplo, el vi el partido de Por shembull kam parë ndeshjen para Arce. Në Shkodër, Albania aguantó hasta el segundo tiempo 0-0. Mendoj që Shqipëria ka qenë 0-0. Duroj deri në fund. Se desconcentró el portero, hizo un fallo, regaló un gol a Diego Costa, creo recordar, ¿no? Hasta ese momento, ni gabim portieri soli gol për Diego Costa. Hasta ese momento más o menos fue bien la cosa. Deri në atë moment çdo gjë shkoi mirë. Es verdad que España se veía que no estaba muy jugando tampoco muy intenso. Është vërtet që dhe Spanja nuk është se po luante dashmir deri në atë moment. Igual que, por ejemplo, el Madrid contra el Betis. Por mendoj që edhe Madridi kundër... Si juega un partido intenso, presionando arriba, defendiendo bien... Bërë një loj shumë të mirë duke presionuar larë. Tiene suerte. Dhe si që përbënti dhe dikush para meje, pati fat. Jugadas aisladas, primera jugada, un corner, un rebote, en un momento dado, una jugada puntual, una sorpresa... Një surpriz apo një moment i rastishëm, i shkëputur. Es difícil. Está claro, también. Është vështirë, kjo është shumë e qartë. Está lesionado si Morata, no? Iniesta, Carvajal. Janë të seleksionuar Iniesta, Carvajal. Piqué, janë të dëmtuar, janë të dëmtuar. Defensa con lo de Cataluña, a ver. Edhe problemi i Katalunjës, kështu që të shohim. Pero eso, defender, Por intentar presionar. Të mbrohemi, të përpiqemi të presionojmë. Esperar una suerte, un corner. Të presim dhe një fat. Po ty do ketë vërshëllima kundër Pikes ke ky stadiumi? Në Alicante? Seguro. Pero se. Casi siempre están contra Piqué. Po thuaj se gjithmonë ata janë kundër Pikes. Se. Incluso cuando toque el balón, pero supongo que le pitarán más cuando caliente. Është sigurt që do fërshëllej më shumë kur të nxehet situata. Descanso al final. No creo que vaya. Ose në pushimin në fund. Durante el partido van a animar. Gjatë gjithë ndeshjes ata do ta animojnë Pikën. Kjo është e sigurt. No creo que vayan a hacer. Okej. Okay. Ne shkëputemi një moment Francisco, ndikim kronikën e Pikës, pastaj këtu të na shpjegosh çik si funksionojnë atje në Spanjë demokracia se shumë polici pam aty. Básicamente los catalanes del Parlamento catalán Parlamenti katalan ilegalmente, digamos, në mënyrë ilegale ha convocado el referéndum. La votación. Y entonces el gobierno, como era ilegal, Cheveria, en teoría, është ilegale gjithë kjo histori, pues le han dado la orden de ir a i kanë dhënë një urdhër për të shkuar a quitar las urnas, porque no era legal el referéndum. Nuk ishte i liqshëm ai referendum. Që ke jekër, Francesco? Që ke me policinë? Le thamë se ishte qënë liberal, ti që ke me policinë? No, la mitad de los catalanes Gjysma katalanëve donin të votonin. I la policia tenia ordene. Dhe policia kishte urdhër që... Se le pone alguien en medio, le hace cosa. Që të mos votonin. Policia thjesht u fut në mes dhe u përpoq të ndalonte. Jo no estoy de acuerdo. No Unë soy, nuk jam dhe akord. Soy conservador como el gobierno de España. Nuk jam pero, konservator si qeveria e Spanjës, por... Pienso que en casi cualquier estado del mundo pasaría lo mismo. Si në çdo vend në botë, në çdo vend në botë do të ndodhte njëjta gjë. Inglaterra, tu, në Angli, Estados Unidos. Çfarë i bën një surprizë tyre ne duket. Skocis. Dinë kronikën e Pikës pastaj tu me diskutimet, interesante. Futboll politik. Kur pyese një punonjës të ministrisë tonë të jashtme para ca kohësh që pse Spanja nuk e njeh Kosovën, ma lidhi me këtë gjë që po ndodh tani në Spanjë. Spanja nuk e njeh thotë se ka shumë probleme të tilla të brendshme me Katalonjën, me Bask, me gjëra. Do të janë realitete ndryshme këto se ata duken nëna sigurisht. Sigurisht janë vende që kanë armë. Brenda federatës, një nga gabimet më të mëdha të Serbisë ka qenë që dhe në momentet që brenda vetë ish Jugosllavis ka pasur shumë zëra reformues, sidomos në ekipin e Titos që thoshin që Kosova duhet të jetë republikë. Dhe asnjëherë serbët nuk e pranuan këtë, ashtu siç nuk po pranojnë Vojvodinën, ku
kurse ndodh krejt ndryshe me Katalonjën. Katalonja ka parlament vetë. Katalonja ka qeverinë vetë. Kjo do të thotë që është subjekt, të themi, është subjekt që ka një lloj kushtetuese. Kjo e bën që të marrë vendime. Ne kuptohet që parlamenti kryesor i vendit, i cili ka dhe grupimet e tjera, të themi, dhe rajonet e tjera, mund të vendosin mbi këto. Por në rastin e Katalonjës, për atë histori që ka, duke pasur parlamentin e vetë, ka të drejtën e vetë vendosjes. Por, pastaj hynë në lojë proceset të cilat kanë lidhje me të drejtën ndërkombëtare. Dhe kjo zgjidhet nga gjykata kushtetuese e Spanjës. Tani, në qoftë se do flasim për Anglinë që e përmendi Francisco. Nuk shkon, sepse për shembull do jap një rast personal, unë kam qenë vëzhgues në zgjedhjet e para që për herë të parë në Skoci fitoi Partia Nacionaliste e cila arriti të bënte edhe referendumin në Skoci. Kam qenë vëzhgues në një nga zonat më të thella të Skocisë dhe çfarë dua të them? Ishte mobilizuar i gjithë të themi enturazhi anglez, i policisë dhe gjithçka, por përpjekja ishte bërë që në popull të ngjallte besimin që ju nuk jetoni dot pa Anglinë. Ndërkohë që Skocia thoshte që me resurset që kemi ne, ashtu si thotë dhe Katalonja, ne mund të jetojmë njësoj si Norvegjia dhe Danimarka. Por, qeveria qendrore në Angli kishte bërë të gjitha përpjekjet për të ngjallur në popull të thoshte që ju vërtet mund të ndani, por rruga juaj duhet shumë e vështirë dhe keni për të jetuar shumë keq. Dhe gjithmonë referendumin aty është ndarë me shumë pak pikë. Ndërkohë që Katalonja është... Jo, këtë du të pysë Francesco, në qofë se, Katalonja ndahet, ku do luaj Barcelona? Qa kampionati? Ajo zgjidhën në Shqipëri, zgjidhën në Francë, zgjidhën në Angli, në Itali, zgjidhën tre. Dice que todas las ligas lo querrían tener. Thonë që gjitha ligat të donin ta kishin. I la francesa, seguro, la francesia, e sigurt. Po ti me stadion bosh të vi këtu këna? En el estadio vacío puede venir aquí en nuestro estadio. Ok. El estadio... Po është skenaret gjitha, skenaret. E di nga Francisco, ju nesër duhet të ruheni nga një farë Berisha. E njef Berishën? Kush është Berisha? Por qué? Që do të Berisha për ty? Që do të thotë emri Berisha për ty? Berisha? E. E un portero i... Një portier. Tash se të thosh atë tjetër. Një presidente, no? Jo, jo presidente, jo, portier. Presidente tjetër, portier. Ta ndjekim interesin e Berishës dashur miq. Uredi. Çfarë mendove në atë moment dhe minutat e fundit përpara Dybala, një lojtar cili rrallë herë mund të gabojë? Të drejtën isha shumë i qetë, edhe pse e këshim normalisht para ndeshjes i studiojmë gjithë lojtarët, mundova që të jem nga dëshmëri më të madha e ta shfrytëzoj në maksimum. E dieni unë gjonda nga ekran apo e kishe studiuar? Po normalisht ai priti në minutën e fundit, në sekondën e fundit që të hedhëm ndoshta në një krah, mirë po unë qëndrova dhe prita deri në sekondën e fundit për pasaj e zgjodha kronë e duhur. Megjithatë vjen Spanja tashmë kombëtare një tjetër situatë, ndoshta punën më të vështirë mund ta kesh sërish ti, nisur nga kundërshtari që kemi dhe nga ndeshja e parë që kemi luajtur. Do jetë një ndeshje jashtëzakonisht e vështirë për neve, do mundohemi gjithsesi që të mobilizohemi të përgatitëm këtë lojë sa më mirë të jetë e mundshme dhe shpresojmë që të kemi një rezultat pozitiv. Blerta doqi me vëmendje intervistën e Berishës, sa të frymëzon dhe sa besim kemi ke Berisha? Kam shumë besim, nuk e di pse, po që më duket mjaft i fortë. Fillove tani ti. Fillove tani ti. Po ça, pse ku mirë, pse? Pse duket i fortë? Ai dhe s'duket për shembull ku diun. Se strakosh. Nga strakosha. Po vetë fakti që është portier i dytë do të thotë që s'do të kem shumë besim. Fillove me matematik. Sa del ndeshja për shikim nga ty? Ndeshja 0-1 për Shqipërinë. Teja për shikim dhe nga ty dhe pastaj publicitetin, lançoa, si që di ti. Unë do të them 2-0. Për Shqipërinë? Do të thënë, po, i dytit do tjetë fat, po i pari do tjetë me rritë. 2-0 fiton Shqipërinë në Spanjë?
E gjonë Francesco këtu ja, të përkthejmë. Po si pyta ta dy tjerët, Manush. Janë çmendur këto, janë çmendur. Manush. Po spyt më nga ekrani i divanit. Nga i divanit më spyt më. Francesco. Si, si, si. 1-0-1-0-2. Si duket ore, keni si duket kjo femra spanjolle shqiptare? Si duken gocat shqiptare? Keni ide për gocat shqiptare si duken? No sé, no quiero hablar del tema. Nuk e di, nuk do të flas për këtë temë. Ata një tema në lancë publicitetin. Miq, këtu përfundon edhe pjesa e dytë e programit. Do të shihemi në pjesën e tretë me kronika të tjera dhe emocione të tjera. Shihemi pas pak publicitet. Programi. Program gzim.